Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit të pavarur Festa. Ja, nga studia qendrore në Kumanovë, po paraqitemi me episodin e parë të sezonit të dytë, por të episodin e parë në vitin e ri 2026. Gjithnjë me mendje dhe me kujtesë kemi qenë tek ju shikues të nderuar. Andaj për të zgjuar këshërinë tuaj me përmbajtjet dhe me mysafirët që i sjellim në emision, edhe sonte jemi përkujdesur që të sjellim një mysafir mjaft atraktiv. Them atraktiv sepse karriera e tij është e ndarë në 3 dimensione. Aktor, politikan dhe njeri i mediave. Atë e kemi këtu nga hapësira jonë, respektivisht nga fshati Llojan. Bëhet fjalë për Veton Ibrahimin, kolegun tim dhe mikun tim të nderuar. Veton, mirë se erdhe në studion e televizionit Festa. Faleminderit në gjatë, mirë se u gjeta, edhe dështa veç me ashtu një hyrjes tonë një ekstra hyrje për faktin që me ju përgëzu se keni vazhdu me mbet televizioni pavarur dhe mbi të gjitha ke vazhdu me mbet media, që sot është shumë e vështirë. Kur kemi mysafir, si ka libri jot, natyrisht se jemi edhe ne atraktiv si medium. Nuk e kam fjallën për atë larg modestis, për e kam fjallën më shumë se sot po jetojmë në një kohë ku po thuj se nuk kanë mbet media, janë hap portale të cilat janë kthy në portale profitabile, të cilat vetëm lajm prodhojnë, të cilat prodhojnë fake news 24/7, dhe qëllimin kryesor e kanë qëllimin material. Ndërkohë që ti vetë the që gazetaria është një mision shumë i shenjtë. Vetëm, e thash në fillim artin e përmenda politikën, mediat. Po para asaj, ka disa gjenerata të reja, ndoshta që nuk e din kush është Vetoni. Mund një letër njoftim të shkurtër, ti njoftojmë shikuesit tonë? Po, patjetër, me shumë kënaqësi, ndoshta edhe për faktin që ka pothuajse mbi 15 vite që unë jam tërheq nga jeta publike dhe besoj gjeneratat e reja mbase edhe nuk e din kush është Veton Ibrahimi. Ju e thatë unë e vi për fshatit Llojan, jam i lindur në fshatin Llojan, pastaj shkollën filluare kam kryer po në Llojan, shkollën e mesme në Preshев, studimet i kam kryer në Tiranë, në degën e aktrimit, në Akademinë e Artave të Bukura, ku kam pas ndër ta kem profesor të modhin Timo Floko dhe të ndjerin Gjevdet Ferri, më thënë 2 ikona të filmit edhe të teatrit në Shqipëri, dhe thosha sidomos të filmit. Pastaj me mbarimin e studimeve është periudha kur unë u riktheva në atë dhe me kërkesën e të ndjerit Arbër Gjaferi, unë dhe një grup i të rive që kishim studiu në Tiranë, posaçërisht ne që kishim të bënim me të folurën skenike, me aktrimin, kërkoj nga unë personalisht të angazhohem në kanalin e gjuhës shqipe në atë kohë, pranë televizionit Maqedonisë kanë qenë vetëm 2 orë program, kur e kishte marrë PDSH-ja në atë kohë pushtetin dhe kishte fillu ta zgjeron programin, po kishte edhe mungesë të kuadrove në atë kohë dhe kishte edhe mungesë të, siç e quante Arbri, njerëzve të cilët përveç se belbëzojnë shqip, duhet edhe të mendojnë shqip. Edhe më dha një detyrë shumë konkrete që të angazhohem në moderim të lajmeve në atë kohë, dhe të përgatisim një ekip prej 4 vetave, të cilët do të jenë moderatorët fytyrat e reja të televizionit Shkupit. Kemi qenë unë Migena Gorenca, me sa më kujtohet Valdeta Kasapi dhe Rifat Avdiu. Nëse nuk gaboj, dhe mendoj që ka qenë një periudhë e arte më të vëdyshit, ku pastaj edhe ju angazhuat me kërkesë po të PDSH-s edhe Arbër Gjaferit në atë kohë si kryeredaktor, dhe
më të vëdyshimur, jo një pamje tjetër, po ishte ndoshta dritarja e vetme në atë kohë e informimit të shqiptarëve. Pas shumë dekadësh arritëm të shndrojmë në servis të tretë. Pikërisht, u bo një kanal posaçërisht në gjuhën shqipe dhe që ta lidhi me atë se kush është Veton Ibrahimi, dhe me thënë, ideja ishte që unë fillova në televizion me punu për një periudhë të shkurt, sepse unë nuk e doja televizion. Si me ndihmu procesin. Pikërisht, sa me ndihmu procesin dhe mbeta për 4 vite atë. Kjo ishte, do me thënë, pak a shumë, pastaj jam angazhu në teatrin e Shkupit në mënyrë fakultative, do me thënë... Vedon, okej, ajtë pak të kthehemi djalë i ri. Ke kry shkollën e mesme në Preshev, po kryesisht Llojan, Preshev, Kumanov, ashtu kanë qenë lëvizjet, apo? Sigurisht. Ashtu ndonjëherë edhe deri në Gjilan. Po. Se ishte një djalë i ri i moshës së re nga Llojani të shkojë në metropolën e Shqipërisë, edhe hiç më pak se në fakultetin prestigjioz mbar kombëtar shqiptar të bëhet student aty i një profesori, si që thatë, me emër, me artist i popullit, si u gjindet ti në atë kohë? Qysh në shkollë të mesme, unë edhe në shkollë fillore kisha prirje për poezi, po të ta them të drejtën për recitim, po të ta them të drejtën nuk është se kisha shumë interes për aktrimin. Duke qenë se isha njeri i rritur në një familje me shumë disiplinë, ishte bo pjesë e natyrës teme disiplina, dhe 2 profesionet ndoshta që unë i kisha shumë dëshirë në atë kohë ishin s'po them artet marciale, po sportet në përgjithësi, të cilët kanë disiplinë dhe sistemet ushtarake. Unë isha një prej atyne që doja të studioja akademinë ushtarake për shkak të disiplinës. Mirë po im atë post ndjes, ai ka qenë një vetme që ishte shumë kondër për shkak të ish sistemit Jugosllavisë, dhe thëke, sa t'jam unë gjallë, ti me shku në shtrit Jugosllavisë, nuk bëhat kjo punë. Dhe mu më shkon të shumë edhe biologjia. Edhe duke qenë në shkollë fillore, kam pas fat ta kem për arsimtar të biologjisë mësuesin Femis Elmonit Vakcintës, i cili pa të punu jashtëzakonisht shumë me mu. Edhe në garat nacionale unë e përfaqësoja shkollën e Llojanit, Rilindja, Llojan Vakcincë, dhe 2 vite radhazi, në vitin e, do të thënë, klasën e 7 dhe në klasën e 8, unë u zgjodha e mora vendin e parë në garat nacionale në Maqedoni, në nivel shteti, jo vetëm që mora vendin e parë, po edhe mersha me maksimumin e pikëve, me 100 pikë. Edhe duke pas këtë fakt parasysh, baba em kishte dëshirë që unë të studioj biologjin dhe të rikthehem si çdo prind që don ta ketë fëmin ofër. Që ta mbaroj unë biologjin edhe të kthehem të punësohem në Llojan aty dhe e ke shtëpinë si çdo prind që don me pas. Plus mëso faktin që unë nuk e kisha ditë në atë kohë që baba em kishte qenë i përndjekun edhe i burgosur politik dhe nuk donte mu tërhek pi foles ti, sepse qënte si puna e ujkut që kur del prej foles rrezikun e shefën të anon dhe aje ndjekje një farë mbrojtje kish pas ndjenë në Llojan. Nëse gjithsesi, pastaj shkolla mesme, shoshnia, fillu me marr me muzikë, krijum një band muzikës, unë isha solist, Osman Ahmeti, i cili është aktor, ishte gitarist, ishim disa shokë tjerë, dhe fillum në Preshev na shifshin si grupi i rockerave, të kohë, flokë të gjata, me pantollat grisuna, dhe me thani kishim ato idollat e kohës, George Michael, Michael Jackson, e të tjerë. Dhe aty ndoshta ishin ato shkëndijat e para që ne duhet merremi me artë. Dhe me thani, edhe pastaj vendosëm bashkë me Osmanin me shku me studiu aktrimin, pas të ishim ku. Ta thonë drejtën. Në Prishtina ishte që shishte, e okupume në atë ku prej Serbisë, flas për vitet 91-92, dhe vendosëm me shku në Tiranë. Shkum në Tiranë, edhe është bukra është se kemi pas kalu kufinin ilegalisht, për shkak se një shoku joni nuk kishte pasaport. Ne kishme pasaportet, por një miki joni s'kishte, dhe për shkak të aty ne kalum pasaport kufinin ilegalisht. Arritëm Tiranë, po kur mërim Tiranë, mërim me vënesa, fatet kishim pas kalu për regjistrim në aktrim. Edhe çka ndodh, një vit ne u dash të pauzojmë, për mos me pauzuon, me ja bot të pamundun vetës e rikthimin prap në Tiranë,
unë edhe Osmani vendosëm të regjistruemi në 2 drejtime të ndryshme tjera. Sa me qenë të regjistruar, më sa më kujtohet Osmani u pa të regjistruar në histori, ndërsa unë u regjistrova në biologji, me abo qefin babës tem, ma shumë. Edhe kur u kthym këtu i thash po unë jam regjistruar në biologji dhe kështu kam vazhduar në gjatë vitin tjetër. Pasardhës pastaj kemi shkuar në Osmani, jemi përgatit për me konkuru në aktrim, kemi trajnu pothuajse 1 muaj edhe jemi pranu në aktrim, ndërkohë që baba jem nuk e ka ditë që unë po studioj aktrimin. Ka menduar që unë po studioj biologji. Dhe krejt vonë ka marrë vesh këtë punë. Edhe në fillim të ta them të drejtën, ka qenë e rëndë, ka qenë shumë e rëndë, sepse Akademia e Arteve të Bukura në Tiranë kishte një nam shumë të madh. Kuptimin e mirë të fjalës që ishte një nga akademitë më prestigjioze të rajonit, dhe me thonë, kur konkurojshin akademitë rajonale me workshopet të studenteve, gara gjithmonë bëheshte mes Akademisë Tiranës dhe Sofjes. Këto tjerët ishin gjithmonë në plan 2. Dihesh te kush fiton, ja Tirana ja Sofja. Si shkolla shumë të atribume, edhe shkolla me nam të mirë. Dhe për neve të cilët vishim prej ish Jugosllavisë, sidomos për një provincë siç ishte Llojani, me u adaptu në gjithat glamurozitet të gjitha saj akademie, ka qenë sfiduese edhe ka qenë për mu personalisht, nuk mund të flas për Osmanin, por për mu ka qenë drom goxha e rëndë, viti i parë. Pastaj, kur e kam kry vitin e parë, ka shku gjithçka okej. Ka shku gjithçka mirë, na kanë prit shumë mirë që është e vërteta. Pjesa praktike si ka qenë? Natyrisht keni patur edhe ushtrime. Sigurisht. Në skenat e teatrave. Sigurisht, është pjesa kryesore në fakt. Në aktrim teoria është pothuajse plani 2. Nuk është edhe lehtë, edhe nuk ka si cilat privilegj edhe në rastet e Italias në Shqipëri, Ajo ka qenë, për shembull, për ta plotësu këtë ka qenë një inspicient i skenës, shpresoj akoma është gjallë, Bariu. Ai ishte në kohën kur isha student, ai kishte mbush 25 vite inspicient i skenës të Akademisë së Arteve të Bukura, e cila vazhdon të jetë një nga skenat e ndërtuar për italianëve, një nga skenat më akustike në Ballkan. Në gjatë ajo ka një pikë në midis të Taljes aty, ku ti mjafton veç me përshpërit pak ndigjohesh në fund sallës. Aso lloj akustike ka ajo sallë. Edhe Bariu, duke qenë se e kishte mirëmbajt atë skenë me vitet tona, e dëshuronte atë skenë. E donte më shumë se sa familjen e vet. Edhe po ta them për shako kështu, kur hypshim në skenë edhe bëshim prova edhe ulte Bariu në fund të sallës atje edhe ja bëj ke veshit kështu. Që aktori e time nuk një gjuhesh, me hape zerën, nuk një gjuhesh. Me thonë, ishte shëndru Bariu, inspicienti i skenës, në një ekspert i njohje, sa nuk din të ta bën teatrin, por e njifte teatrin. E thështë, unë nuk di me lujt, po unë e di shka në teatri, unë e njoft teatrin. Sepse thështë, unë e kam pas punë me Piromonin, unë e kam pas punë me Sander Prosin, unë e kam pas punë me Reshat Arbonin, Timo Flokun, Ndriçim Gjepën, Gjevdet Feri, kanë kalu thike emrat më të mëdhej të teatrit shqiptar këtu. Edhe unë thike jam akademi, në fakt ishte akademi për neve. Dhe kjo ndoshta ishte ajo bara plus që na jepështë e neve, se thëshme unë e përballojmë nga këtë barë këto tash. Edhe ajo ta jep keni mbi ngarkesë që në momentet caktuar edhe të frenoj ke. Po unë mendoj që kemi përfituar shumë prej asaj. Kemi përfituar sepse është një prej vazhdon të jetë, mendoj, një prej akademive më të spikatuna në rajon. Kë cilët emra i ke pas kuptohet nga Shqipëria, këndë i dim aktor që sot janë ende në artin skenik të Shqipërisë. Po mendon i kam pas profesor apo? Jo, kolegë tani që kanë qenë student me ty, e tani... Po për shembull këta të Portokallis, pa përjashtim pe i parit deri në fundit janë shokët me gjeneratës, me të cilët kam studiu bashk. Misht mirë, një prej tyre është Romer Zolla, i cili e lun një personazh akoma në Portokalli, është Gazmen Poja, Marin Orhanasi në Portokalli, që i kam shokët mirë, Altin Bosha, regjisor, që janë paka shumë gjenerata. Takoheni ndonjëherë, bani kontakte? Kontakte mbajmë sigurisht nëpërmjet rrjeteve sociale, edhe pse unë si përdori shumë. Ka vite që si kam taku, me që u bon pothuajse 15 vite në gjatë që unë po jetoj jashtë, po edhe në Zvicër. Edhe nuk i kam taku, po mbajmë kontakte.
Ka pas vite që unë i kam sjell ato me shfaqje në Maqedoni, kur unë isha këtu. Rrujmë raporte shumë të mira, përveç se njerëzore edhe miqësore. Ndërta është edhe, për shembull, shok të mirë kam pas edhe Laert Vasilin, edhe vazhdoj ta kem. Ai është një opinionist dhe një nacionalist i tërbum. Laerti është nga njerë i ngutshëm, po mbi të gjitha është djalë shumë i informuar edhe djalë shumë i lexuar, shqiptar i mirë. Këndej kufirit shok apo në Kosovë që janë sot aktiv në artin? Po, për shembull, ne kemi qenë, dihet, për shembull, ata që na njohin, dihet që ne kemi qenë një katërshe e pandashme, kur kemi ardhur për Shqipërisë, kur kemi mbaruar studimet. Kam qenë unë, Osman Ahmeti, Mosbajdin Qamili Muçi, që lun të seriali Bashkallaku, Baba i Haxhis, edhe... E përshëndesim Muçin. Patjetër. Edhe Sulejman Rushiti prej Gostivarit, domethënë ne kemi qenë një katërshe, pothuajse e kemi pas edhe një lokal në Shkup bashk, ku ne jemi rrotullu 24 në 7 bashk. Edhe teatrin e kemi bërë bashk, edhe televizionin bashk, po kemi pas mbi të gjitha marrëdhënie njerëzore dhe familjare bashk. Me të cilat unë i kam pjesën ndërmuese të ne kam rujt Osmanin duke pasi parasysh jemi edhe lojanas të dytë. Kemi rujt marrëdhënie edhe kësaj dite shumë të mira, pothuajse kontakte të përditshme. Me Muçin, Mosbajdin Qamilit, ne i thojmë Muçi i krejt, me Muçin pak më rallë, po edhe me atë kontakte. Me Sulën, me Sulejman Rushitin pak më rallë. E kam taku si vjet në një festival, mas shumë vitesh që s'ishim taku, u çmallëm, po, në Ferizaj. U çmallëm pak. Këta kemi qenë ne ai rrethi jonë. Pastaj janë këto gjeneratët e reja që kanë ardhur të teatrit Kumanovës, të teatrit Shkupit, me të cilët disa kam pas rast i kem edhe student, se unë kam punu edhe profesor një 2 vjet në Universitetin e Tetovës, në landën e diksionit e folura skenike. Disa prej tyre janë punojnë sa edhe në teatrin e Tetovës, disa ish student të mi, dhe cilët i takova me një festival të komedisë tash më Preshef, edhe me ta u çmallëm, si ishim po vite, po nisan po mban përshtypjen në gjatë që po më thonë studentët, prof, pas ke met, çaj e konë. Mirë, pak privilegje. Po e tham qysh po mendoni, alo çaj budalla apo kështu? Jo, s'jen ke plan, bro. Kështu që mirë është, mirë punë. Kur nuk plakësh do të thotë në jetë punë të këtë në rregull, unë e kam një sekret tjetër mendoj në gjatë. Njeriu nuk duhet ta mbingarkon veten, për shembull i mirë që more gotën me pi ujë, kur njeriu e merr një gotë, harxhon energji vetëm sa ka nevojë kjo gotë. Nuk e merr sikur me marr një thes 50 kg. Po arritën jetë ta trajnojsh vetveten dhe ta mësojsh që secilit sen ja jopish energjinë që e meriton, as më shumë dhe as më pak. Apo ta arrish të trajnosh veten që mos harxhosh energji në sene të cilat ti nuk i kontrollon dhe si ke në dorë, arrin me rujt një lloj balance me veten tonë, e ki qetësinë me vetveten, e ki atë rehatin me vetveten dhe rezultativisht nuk të plak ajo. S'të merr kurrë pa lidhje. Viton, kemi ende të flasim diçka për artin apo lartë poshtë kjo është? Si të dush, do me thonë, është ajo edhe që me që e folem edhe për televizionin, unë mas nej kam hyrë një pjesë në politikë, jam të rejkë për politikës. Gradualisht do të kalem. Vitoni, përmende 4 shok, po një tresh i aktorëve. Në realitet, tash një regjisor dhe 2 aktor, keni qenë edhe shumë të suksesshëm edhe në politikë. E atë se dhja kemi qenë suksesshëm. Mosbajdin Qamili dhe Veton Ibrahimi, të 3 në paket ishit antar të Partisë Demokratike Shqiptare, një parti gjigant që ka qenë aso kohë udhëhequr nga vizionari Arbër Xhaferi. Si ndodhi futja e 3 aktorëve në politikë? Ti mbore rolin e zëdhënësit apo në unë kam qenë antar i kryesisë qendrore të PDSH-s dhe fillimisht kam qenë zëdhënës i vetëm, masnej e krijova ekipin e zëdhënësve me të cilët punojshim, kemi qenë 4 zëdhënës. Po unë kam qenë ai që isha permanent dhe ku më të gjatë. Çka ju tërhoqit të 3-ve të futen në politikë? Ishte politika inspiruese e Arbën Xhaferit apo? Ajo sigurisht. Do të thonë, është
ajo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes është se unë edhe sot e kësaj dite në gjatë nuk jam aktiv në politikë mbase, po jam aktivist politik. Qa do me thonë aktivist politik? Unë nuk mund t'jem indiferent ndaj asaj qa po ndodh. Tash je aktivist, po aso kohë ke qenë aktiv në politikë. Atëherë isha aktiv. Po flasim tani për atë periudhë, po flasim të viteve para 2000. Këtë po du me të thonë, duke qenë se unë punoja në televizion. Dhe doshte pa doshti kishe qasje në disa informacione të cilet jo të gjithë njerëzit e kishin privilegjin ta kenë. Duke qenë se punojë në televizion, shpesh takoheshim edhe me të ndjerin Arbër Xhaferi, po pse jo edhe me Menduthaqen. Dhe duke shkëmby informacionet, ti bën pastaj krahasimin e informacioneve dhe arrin të një e vërtet. Dhe e kupton që të qenurit aktivist politik me të qenurit aktiv në politik janë dy sene krejt ndryshme. Dhe ti kur e kupton, vjen një moment që ti e kupton që krejt është okej, unë jam veç aktivist politik, po jo aktiv në politik është një lloj hapësire që ju krijohet njerëzve të pameritum me hyrë në politik. Dhe ti fillon vetë në mënyrë graduale bëhesh pjesë aktive e politikës. Aq më tepër kur ke informacion dhe e din çka po ndodh. Për shembull, ne të gjithë e dimë që në luftën e Kosovës kontributi i jashtëzakonshëm i Arbër Xhaferit edhe i Menduthaqit ka qenë i jashtëzakonshëm për luftën e Kosovës. I kanë qenë aty edhe Ernat Feyzullave të tjerë. Pa përjashtim, pejt porit dhe komplet struktura e PDSH-s dhe shqiptarët e Republikës Maqedonisë prej në Struke deri në Llajan kanë qenë në funksion të luftës Kosovës. Mirë, po PDSH-ja si pjesë e qeverisë ishte bartëse e procesit. Kuptot mos besim poshtë, po janë shkaluar edhe parti tjera. Absolutisht, prandaj tash unë të gjithë shqiptarët, edhe për PD, po duke qenë që PDSH ishte pjesë e qeverisë, i binte kur të them edhe për hise me bart procesin. Dhe unë mendoj që e ka bart me shumë dinjitet atë proces, duke qenë se zyrat e PDSH-s në atë kohë u kthyen edhe në zyra mobilizimi për ushtarët e UÇK-s për Kosovë. Domethënë aty kishte, mos se nuk besoj që po çes do një sekret madh në përzyrat të PDSH-s janë armatos ushtarët e UÇK-s, janë vesh, janë dhënë armat edhe janë nis për luftë. Domethënë deri në atë shkollë pa shku. Dhe duke kur ti e ke parasysh këtë sen dhe e përjeton edhe e shef nga afër këtë sen, ti nuk mundesh me qenë indiferent ndaj kësaj. Edhe ti detyrimisht e gjen veten në një moment aktiv në politik, duke kontribuar diçka. Edhe kur ti je aktiv, edhe partia të ofron, thret Arbër Xhaferi dhe Menduthaqi thotë, ne e kemi vendos me ta bëu këtë ofertë, ti je aktiv, pse s'vjen më aktivizu direkt në PDSH? Edhe unë jau pa ta dhon fjalën që në momentin që unë dal pi televizionit, e mbylli karrierën time në televizion, unë qatë ditë që kom dalë për zyrave të MTV2-shit, unë kom shku në zyrat e PDSH-s dhe e kom marrë funksionin e zëdhënësit PDSH-s. Unë e kam përjetu. Cili vit kjo ka ndodhur? Vitin 2002. 2002. Unë e kam përjetu atë, si me thonë, si privilegj në të njëjtën kohë, sepse nuk ishte e lehtë në gjatë ta përballojsh Arbën Xhaferin. Një njeri të jashtëzakonshëm. Gati të njëjtën rrugë edhe unë gjatë vitit 2002, tash po më rikthen edhe mua, më paraqitet Ernadi, bashkur, e thot kështu thot në emër të kryetarit Arbën Xhaferit dhe kryetarit Menduthaqit. E ke këtë ofertë. Këtë ofertë, po është kryeredaktor më të. Nuk e besoja me një. Në fakt ata edhe e thëshin jo ofertë, po e ke këtë detyrë. Domethënë në kuptimin e asaj që ti duhesh me kontribu, natyrisht se ndihesh edhe i privilegjuar. Po edhe përgjegjësi. Edhe përgjegjësi që kur ta marrësh një ofertë për dy shtyllave kryesore të të politikës të atërshme shqiptare në Maqedoni, Arbën Xhaferi dhe Menduthaqi, nuk ka qenë punë e lehtë. Sigurisht. Po, beton ishe një ndër njerëzit kyç pastaj në PDSH. Nuk e them që kam qenë kyç, po ka qenë një fazë të qëndrosh vazhdimisht pranë Arbën Xhaferit edhe Menduthaqit në atë kohë, si ti thosh ndryshe atij personi?
Mirë, falem. Si mund të kuptohet ndryshe në opinion? U po them kam qenë i pathyeshëm, që vazhdoj mbase edhe sot e kësaj dite të jem i tillë. Një send që më ka karakterizu jashtë modestisë që unë nuk kam pranuar me shtrenjtë korrizin. Fakti që punojsh edhe në televizion, unë e disha edhe me luftën e 2001-shit se çka po ndodh. Isha në informata, nuk po du shumë të në histori aty, sepse historia do ta shpjegon me kohë se çka ka ndodhur në vitin 2001, se cili ishte qëllimi i asaj, dhe po ja vlo historianëve këtë. Nëse kanë nevojë historianët, unë muj me dhon informata dorës parë. Nëse kanë nevojë. Sepse kam qenë aty ku po thu. Do të thotë posedon. Posedoj informata se pse ka ndodhur konflikti i vitit 2001. Informata shumë të sakta. I kam disa prej tyre pa pikë modestie, po e tham i posedon edhe më ndothoqe, i cili 2-3 herë ka parë lajmëruar që do të thotë po si ka thonë, edhe të tjerat i ka marrë me vetë Arben Xhaferi. Besoj që ka edhe një tjerë që e din, po me një fjali unë po e përmbylli, është që Arben Xhaferi në atë kohë thoshte nuk bën ta bëjmë këtë sens sepse do të na dënon historia për shkak kohës. Besoj që ata që duhen me kuptuan ç'a thash. Edhe ky ka qenë ajo që unë e posh ku jemi edhe e disha çka po duhet me bë. Edhe prandaj isha i pathyeshëm në se ti e ke parasysh, domethënë 2002-2006 ne kemi qenë opozitë dhe opozitë shumë e rëndë. Ku përballë kishim një parti e cila quhet sot BDI, edhe në atë ku vinte nga ushtria çlirimtare kombëtare, edhe atë kishin një background të madh ushtarak, edhe thjesht neve na përbishin në përbirat hunës. Domethënë, tepër më ju dal përballë aty në njerëzve, duheshe mos pakti 2 sene të kish shumë qarta. Ta kishe moralin e pastër, shumë, të ishe shumë i pastër, edhe dy do të kontrem. Ka qenë situatë në gjatë që të fshinshin. U dashtë ku dzim, me dalin atë kohë, kundër tyne. Dhe ne nuk kishim dalë a priori kundër tyne, sepse ishim kundër tyne, po unë isha i bindun në atë që e bëjsha, unë besojsha në atë që e bëjsha. Edhe, ndoshta edhe kjo më ka bën njeriu më të spikatun mrena PD-s për shkak të pozicionit që e kisha, prandaj po them që nuk them që kam qenë ndër njerëzit më të rëndësishëm, po kam qenë njeriu më i spikatun, njeriu i cili i kam kumtu lajmet e PD-s edhe duke qenë se i kumtojsha pozicionet politike për çështje të caktuara të PD-s në atë kohë, njerëzit edhe të mëshin si figura kryesore dhe në fakt edhe çashtu i bie. Po ndërkohë si figurë kyçe, po e them unë, e PD-s u shpërbleve duke marrë postin e zëdhënësit të qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Kjo është pastaj momenti tjetër. Mbas një betejë të pa kompromis që i kishim, me probleme edhe personale. Unë kam pas edhe kërcënime personale të përditshme në atë kohë. Edhe ata njerëz që më kanë kërcënuar jetojnë, disa prej tyre, disa nuk jetojnë për arsyet e veta. Unë s'jam marrë kur me ata, po më kanë kërcënuar në gjatë baza ditore. Unë kam pas telefonata deri në likvidim. Mirë po duke pas parasysh backgroundin se prej kuve, duke qenë i pastër në shumë aspekte dhe duke pas edhe mburojen e PD-s edhe konkretisht me ndothoqit në atë kohë, po thuj se kam qenë i paprekshëm. Domethënë, përveç telefonatave s'kan guxu diku më larg me shku. Ta përkujtoj edhe një moment kur ke qenë i kërcënuar dhe i përcjellur duke shku tek spitali Nën Tereza nga 2 Maqedonës. Po, ata kanë qenë një sit paramilitar. Paramilitar, po, ato reflecit shumë vërtet. Ajo është mirë që më kujtuva, është rasti ku ka qenë ideja ndoshta ajo me më likvidu, po me më kështu. Ndoshta edhe me të friksu. Po. Ja, me më friksu, e dishin që e kishim provu, që zëleza jo me më friksu, po qëllimi sigurisht ishte me myt jo, me më likvidu ndoshta fizikisht jo, po
me ma dhonë një dajak të mirë, kur thot populli që edhe me reflektu ky, mirë po falë gjinshmërisë teme pak, se isha vetë të vozit, duke dhonë makinës, edhe në atë moment kam reagu shpejt, kam thirë ishtë zavendës ministrin e punëve të mrenshme, Refet Elmozin, a i ka reagu shpejt me njësite policore dhe shpejt më janë ofruën, tërko që unë ju kisha hikë rrethimit, unë javë qojta rrethimit, se ato më rrethun me 3 vetura mu. Edhe unë njënjëm veturët aty në im shuva pëthuj se në cep, e qojta rrethin dhe ju lëviza, pavarësisht se ato dolën për veturave dhe mos ullën në kom. Po mos të ishte intervenimi i Refetit dhe i policisë, ato nuk e di që a këshin bo me mua, ose më këshin likvidu, po për me ma dhonë një dajak të mirë ma jepshin. Sepse mu bloku rruga për veturave tjera në kolonë, s'kisha ku lëviz ma one. Edhe po doja me i. Vazhdimisht ka dhe ngarkesë. Po, është rrugë e ngarkume shumë. Po si duket ata këshin qenë të më përcjell. Se unë kisha shku në vizitë i ndjeri, baba ime ishte shtru në spitalin atë ku, edhe unë kisha shku në vizitë, ata si duket më ishin përcjell dhe kanë gjetë momentin të udhkryqi ku unë nuk mundem me ju lëviz, me ju hik shumë, po për fat mirë nuk ndodhe ajo ma e keqja, se ndoshta edhe nuk do ishim sot këtu nga çdo ditë. Ende po qëndroj, si ishte në atë kohë të jashtë zëllën si qeveri? Ishe i pari shqiptar apo? Kjo është pak më e veçanta, sepse kishe pak një pozitë më të avancuar të zëdhënësit, apo ka qenë pozicion shumë i çuditshëm, sepse ka qenë irrelevant pozicione, se para me ka qenë një Agim Yunus zëdhënës, sa më kujtohet, është boj ndjer, kërkoj ndjes. Zoti është përbleft me xhenet, se nuk e pas kam ditë. Po ka qenë irrelevant, thjesht më ishin kontakte me gazetar, i brifojshin gazetarët me informacione rutinore, kështu që një gazetar mund me nxjerrë edhe pi kanaleve tjera. Edhe kur u vendos që po dëshoja të jetë pjesë e qeverisë në atë kohë vitin 2006, më thret mendoj dhe më thotë që do ta kesh një pozicion shumë të çuditshëm, po kimi dhon shumë relevancë nëse kimë ditë. Edhe në fakt unë fillova, isha zëdhënës i parë shqiptar, edhe fillova, sepse shefe, unë mendoj që me gjithate janë njerëzit ata që japin kuptim funksionit, dhe jo anasjeltas. Një minister e ban ministrinë e tij të rëndësishme nëse ai është njeri që din me bo ministrinë të rëndësishme, po ndryshe është një figurë atë. Dhe unë duke qenë që në jetën time s'kisha punu kur për kërkan, unë nuk mundisha ta pranoj faktin që unë t'i shërbej dikujt. Pa ta tregoj për shembull vetëm një rast, Gruevski ishte ky ministër, shef kabineti Gruevskit ka qenë Martin Protuger, dhe në një debat që i kishim rreth mediave, unë u kacafyta me ta në zyrë të kryeministrit, edhe ai ma bën mua më tha, po shefe kryeministri, tha po tha, cili kryeministër? Tha po që, është kryeministër, jo t'jo jemi. Ashtu ne kam tjetër kanë kryeministër. Ashtu ne jemi parti në koalicion. Mund dikush tjetër më ka përru këto. Jo ki, as ti as Gruevski. Ashtu me mu kështu nuk mundi me funksionu. Edhe fillun një qasje pak më ndryshe me posat të ndaj. Me ndërkohë që unë kisha komplet kabinetin edhe qendrën për informim qeverisë në kontroll. Dhe erdhi një moment kur u acarun marrëdhëniet me vëmëron që ata nuk mëshin as një kumtes me lishu pa në shkrimin tem. Unë i bllokojsha komplet. Dhe hopi i parë që e kam bënë gjatë që mbohet, në është qëllimisht, pavarësisht se kishim ligj të gjuhës shqipe, që s'ka sot e kësaj dite, kumtesat e para që i kam lishu për media tonë kur jam emëru zëdhënës kanë qenë kumtesa në gjuhën shqipe, ja kam thënë mediave maqedone, ndërsa kumtesa në gjuhën maqedone ja kam thënë mediave shqipe. Pse? Nuk ishte gabim ai. Unë e kam bërë qëllimisht atë për me prodhu lajm. Sepse ti e din që ne kur dojmë, dim me prodhu një lajm. Dhe unë e disha që mediave shqiptare nuk do t'ju bën përshtypje sepse ishin mësuar me marr maqedonisht. Ndërsa mediave maqedone do t'ju bën shumë përshtypje sepse nuk janë mësuar kur me marr veç në gjuhën shqipe kumtesën për qeverisë. Dhe nëse të kujtohet, fillun atër me shkru albanizacja në vlada ta. Edhe u bo, sidomos Frshkovski, pa të bo, goqa punë të modhe këtë. Mi po, s'kishte rëndësi unë arrita efektin. Duke qenë se
menduj edhe PDSH-ja e po në atë kohë që unë jam luftarak, ma dhanë mundësin. Më rrishin Mropa. E vërteta është që unë kam bërë shumë probleme edhe me Gruevskin, edhe me Martin Portugerin, me po mu nuk më tralltoi partia jeme në atë kohë asnjëherë. Ma rrishin shpinën. Ma rrishin shpinën edhe unë luftojsha. Unë shkojsha fyza me ta aty. Edhe me thonë, shumë pak shqiptarë se dhe flasin edhe pak e din ndoshta që për shembull fal vendosmërisë PDSH-s, Arben Xhaferit. Po edhe kom ngulësi sisteme që në çdo mbledhje qeverisë me qenë rendita ajo sot ne e kemi Bajramin e madh festë shtetërore, 22 nëntorin e kemi festë shtetërore që nuk është as në Kosovë, as në Shqipëri, që për mua është një nga datat më të rëndësishme të historisë së kombit shqiptar, është dita e alfabetit. Në Maqedoni është festë shtetërore dhe u bë Instituti i Trashëgimisë Kulturore Pjetër Bogdani, që për synim e kishte me qenë një lloj mini akademie e shkencave shqiptare. Që mos ne me ramin tonë, ardhja BDI-s në pushtet e shkatrun atë institut. Edhe sot punojnë njerëzit, shkojnë atë e morin kanë rokas vetë se din ç'a bojnë. Se të paktën unë se di ç'a kanë bërë ata. Po nëse s'po du me hin atë aspekt. E kisha fjalën që nuk ishte se u bë pozita e rëndësishme, po e bëm ne. Edhe për shkak të kësaj, mendu thoçi dhe Arben Xhaferi në atë kohë komunikimin me kryeministrin Gruevski e bëshin nëpërmjet meje. Dhe kjo ishte ajo që më jepte mu shumë relevancë edhe brenda qeverisë dhe brenda ministrave maqedon. Sepse ministrat maqedon kur folshin me mu e shifshin që janë të folur me Mendu Thoçin dhe me Gruevskin, sepse për shembull donte me kalu ndonjë ligj Gruevskin qeveri, unë ndërhysha, ku nuk parashifesht e gjuha shqipe ose diçka e tillë. Për shembull ka qenë një ligj për shenjat në komunikacion. Edhe ai po don mi kalu, për shofu nësë reagon kërkush, edhe unë reagova, thash. Në ndërkohë i çova më Mendu Thoçit një mesazh, thash kështu, ai më tha, ndalim mbledhjen, s'ka marrëveshje për këtë punë. Edhe unë ndërpreva mbledhjen, si zëdhën si qeverisë mu, unë takoj kemë ndërhime me ndërprej mbledhjen. Unë ndërpreva mbledhjen edhe i thash që nuk ka marrëveshje për këtë punë. Nuk mund është i me kalu këtë ligj kështu. Edhe më thot mu Gruevski, tha po unë e kom fol me Menduin, tha Menduin ka thonë okay, thash mu Menduin, po më thot jo. Edhe nuk ka marrëveshje. Thash ndërprehet mbledhja, merr vesh. Edhe po të tregoj tash kështu internet se dalim në holl të korridorit edhe i merr Aliu është gjallë. Edhe nuk besoj se do ta mohon këtë sen edhe më bëni me Aliu, çau bo, thash edhe çau bo. Është tash për 5 minuta deri në 10 e kimi Mendu Thoçin këto. Pse? Tash po bo marrëveshje me Gruevski, nuk kalon kjo pikë tash. S'mundet me kalu. Edhe çka ndodhe në gjatë, u arrit marrëveshja, që sot e kësaj dite është, që krejt shenjat e komunikacionit në krejt Maqedoninë, përfshi edhe aeroportet me qenë në gjuhën shqipe. E di cila ka qenë kërkesa e vetë me Gruevskit? Vesh një kërkesë ka pas. Që kjo pikë mos kalon në mbledhje të hapun të qeverisë, sepse qeveritë zakonisht i mojnë 2 lloje të mbledhjes. Quhet otvorena sednica na vllada, do të thonë mbledhje e hapun dhe zatvorena sednica. Ku është dallimi? Dallimi është që mbledhjet e hapuna, otvorena sednica na vllada, që janë vendimet publikohen në gazetë zyrtare. Ndërsa në zatvorena sednica, do të thonë merr vesh opinioni, në zatvorena sednica nuk publikohen mbeten interne, po vendimet hin fuqi. Edhe mendoj kështu, s'ka problem, s'ka nevojë me publiku. Edhe nëpërmjet një gazetarit që po ashtu vjen prej familjes juaj, që është djalë shumë i respektuar, gazetar shumë i guximshëm, edhe unë e informoj underground me SMS që po e kalojmë që këtë ligj. Kallëzoj. Fadozi. Jo, më fakt shkëlzen. Shkëlzen Aqifi edhe shkëlzeni më pyet mua, thot, a është e mundën, thash, xhen. Ky ligj kalon, ky vendim në qeveri. Edhe pin nesër 40 milion kurse ke projekti. Idris Seka ka qenë drejtor i Makedonia Potit, i cili duhet ta bën atë, ta implementon këtë vendim. Edhe ja dha xhenin alsat, e morën disa media tjera, do të thonë, ideja ishte që ai lajm nuk guxoj kemu publiku. Mirë po unë e publikova në tavolinë. Edhe kjo, në fakt, shkaktoi një lloj krize mas në qeveri, se hupi besimi pak, por na nuk e kishim atë problem.
Nuk ishte probleme na beson më Gruevski e vëmëroja apo jo. Ne kishme problemin të realizojmë disa kërkesat shqiptarëve, që dilshim për marrëvesh të sufrit. Edhe kjo filloi mu implementu mas. Ne e di, kanë pas dalë me Forçkovska, me SDS-i, Vlado Bushkovski, e thëshin, ova, albanizacija në Makedonia, qas na kanë pas thonë, pa në nuk e për... Dhe me thonë, unë mora si zëdhënës, aq fuqi mëranda qeverisë, sa gjdo kontakt mbo është e kalon të në përmet meja. Unë isha ura kaluse, dhe me thonë, aj që e nëresha mardhonjën, bëll aj që e prisha. Thonë, disha kanë erë edhe me ngulkom, edhe me prish mledhen e qeverisë, edhe me ndërprem mledhen e qeverisë. Po ju pse unë isha shumë trim, të thash, po se e kam posë në mbështetjen permanent të Mendu Thoqit, edhe të Arber Xhaferit. Edhe një rast për me ta vërtetu këtë sen për fuqin që e ka një zëdhënës i cili din me ushtru detyrën e tij, e din pse është aty. Vinte Olli Rehni ka qenë sekretar për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian, vinte për vizitë në Maqedoni, dhe normalisht sipas protokollit kishte takime me presidentin, me kryeministrin, me kryetarin e kuvendit dhe me kryetarët e grupeve parlamentare. Do të thonë kryetarët e partive parlamentare ku mbashin ato takime në zyret e kuvendit. E tash unë si zëdhënës si qeverisë merrsha pjesë edhe në takimin e kryeministrit që kishte me Olli Rehnin. Dhe unë e posh agjendën dhe i posh edhe pikat në të cilat ishte i interesuar me diskutu Olli Rehn, edhe unë përgatita komplet, e mora komplet agjendën, edhe me të njëjtat pika, sa po mbaroj takimi, unë me shpejtësi shkova në kuvend edhe e brifova komplet Armen Xhaferin e ndjerë edhe Mendu Thoqin me komplet agjendën e temës bisedave. Dhe kur kanë hi në takim me Olli Rehnin, Arber Xhaferi dhe Mendu Thoqi ka qenë ashtë përgatitun, sepse e kanë ditë për çka ka më bisedu paraprakisht. Dhe mas kësaj, mas të takimi, s'është modesti ndështë aket që po e them, po më thrat Mendu Thoqin të tov, edhe shumë kolegë të tjerë, në zyrat partisë, dhe thëtë, çështu duhet më punu. Do të thotë shërbeja si shembull, a? Po pra, çështu punohet, sepse duhet me ditë pse jeni aty. Me thënë, kjo ndoshta më kushtoi mua në gjatë shumë, sepse unë kur nuk e ktheva funksionin shërbim të vetvetes, ama asnjëherë. Nuk ekziston një njeri në Republikën e Maqedonisë që mund me thonë, po, valla vetoni ma ka marrë një kafe që ma ka kërri një punë. Një kafe. Jo diçka më shumë. Një kafe si ja kom pi. Bile që ty në njerëzve që ju ndihmojsha diçka që ju krisha punë. Nuk pranojsha as me i taku mo në qytet. Po, kur kishte diçka të hajde të unë në zyrë në qeveri. Po, pse a muj me i në qeveri, hajde. Kishte njeri për shembull që as e kishte ditë ko qeveria. Veshën dhe unë në zyrë, i pranojsha, ja fkrysha punën, i qojsha në drek, poshtë, ha drek, hesta shkon shpe. Me thënë, mur një fomë post i zonësit, dhe prandaj sot e kësaj dite ka me të aktual. Për ndryshë s'kishte kuptema. E vetëm, për dhe shë për herë të fundit, pjesë e qeverisë ishte dhe në shtator, 2008, është to? Po. Shtator, apo qershor, kur ishin në zhjithë? Qershor. Po, atër ishte edhe prishme që... Në gjatë 4 muaj kemi qenë qeveri. Po, tjerët kanë qenë luftë. Pas gjithë ati presioni që ishte i shkaktuar, po ndaj. Po, pas kësaj përdëshja nuk mundi më të rimer vetën. Pas disa kohësh fillun edhe plasaritjet e para. Të largohet njëri nën kryetar, të provoj të formoj partin vete, pas taj tjetër. I kushtoj kjo shumë? Ja loj me emrat, do me thonë dul demokracia e re me i merë Selmonin. Ishte koha kur unë prej zëdhënë si qeverisë u riktheja... Qka me ndonë politikisht është? Ishte e domosdoshme apo... Po ta zbërthaj politikisht. Prej zëdhënë si qeverisë, sa po ne vendosëm të mos jemi më pjesë e qeverisë, ose vëmëroja vendosim me marë BDI-n në qeverisë, që ishte e dukshme që me pëdëshën, mos do kishte bashkëpunim, se ishim prej kreturat e komunikimit, vërteta është që edhe për pak, edhe për fajt pëdëshës, pa pik modestie, shembull, 4 muajt e para të qeverisjes tonë me vëmëron kanë qenë sukses i jashtëzakonshëm i pëdëshës. Dhe në krejta motjet në të cilat tonë si zëdhënë si qeverisë kisha qasje, që i bëshin
institucionet e uja, ishte hera parë që PDSH-ja i hikte me 2 pikë BDI-s në përsi. Dhe ka qenë momenti kur unë i kom thonë, më ndu thoqit, prishe qeverin, shkojmë në zgjedhje, edhe e qojmë Gruevskin në opozit. Sepse me këtë njeri nuk punohet. Menduj, nuk e boni këtë sen, po filloj me bosën e tjera. Tu e koqit prej mrena, po pa sukses, sepse Gruevski veç kishte bo marrëveshje mos shpine me Ali Ahmetin. Me thënë, qa po thëmë, është 4 mujtë e pora na kemi qenë qeveri. 14 mujtë tjera ka qenë luft permanente mes neve dhe vëmëros mrena qeveris. Luft permanente, ne as komunikojshim. Për shembull, ta tregoj një rast, kemi shku në summit të NATO-s. Gruevski i merr Aliu si zavenskë ministër edhe unë, edhe s'kemi folën me veti. Si kemi folë heq Gruevskit. Deri na aty pa të shku marrëdhëniet. S'kemi pas komunikim as njerëzor mo. Deri sa mu afru mu Gruevski, kemi qenë Madeira, summit i NATO-s, ta pëthiri me nduin s'po mlemruat. A unë s'pedi që ka ndodhë, në ndërkohë për shof deklaratën, me nduj e kish pas zonë një deklarat, Decka Gradinka e kish pas qujtë vëmërojë në atë kohë, në kopshti e fëmijëve. Me thonë prishën këtë marrëdhënie, dhe tash po flas politikisht. Politikisht, pastaj këtë krizë, si çdo partije e cila del prej qeverie në mënyrën që doli, PDSH-ja nuk diti me menaxhu. Nuk diti me menaxhu mirë. Unë u riktheva në pozicionin e zëdhënësit edhe të partisë edhe vazhdova betejën. Mbajsha, nëse ju kujtohet, për ditë preskonferenca për temat caktume, dhe në ndërkohë në pjelli, kjo është ka pjelli në atë ku demokracia e re, ku për fat keq dullën edhe disa shokë të me andaj. Disa shokë miq të mirë. Edhe kjo është sinjali që unë duhet ta leja politikën. Pse? Dorën zemrën e më ju bashkuj me Arselmonit, nuk mundesha. Sepse thjesht nuk besoja. Për mu ishte Arben Xhaferi, alfa dhe omega politikës. Të qëndroja në PDSH nuk kishte më kuptim, sepse disa shokët mi kishin dalë andej. Edhe unë e vendosa me lonë, edhe u taku me Arben Xhaferin në Aleksandr Pallas. Shkup edhe ma bën ta vetën pse po të rriqesh, dhe se ti jesi letra e bardhë, i pa një losën, pse po të rriqesh. Është pikërisht për që këtë arsye po e lonë kretor. Se jam si letra e bardhë, nuk po du më një losë, kjo është një, e dyta është që mos përmene emna, shokët e mi ka ndollë andej. Kërejt Maqedonia e din, e këtë shqiptarët e din që unë e atë kam shok. Tash, aja atje, unë me vazhdu me nejtë këtu. As a i s'ko kredibilitet atje, as unë këtu. Kërejt këta njerëz këtu të PDSH-s dhe më thonë, ave ki bën kishe o zëdhën si PDSH, sa shoki i ka dalë atje. Tash, unë do t'jem mos nej heri atyne, heri këtyne, heri atjerve, po kur nuk do t'jemi vetë vetës mu. Ky është fundi politik, jo me dëshirën teme. Shoku jam, më pro para aktit krym. E vetë me zgjidhje që më ka meta me lonë politiken. Mirë po, një sen në gjatë aqivi nuk e harroj kur, që koha po më vërteton, dhe kjo është arsyeja që unë po reaktivizohem ka dalë kofë kësmet në politikë. Tha, kështu, tha mirë vetën të pelen, tha politiken, këtë është okej. Veç ta një sen muaj në men. Indire Arben Xhaferi ma ka thonë këtë. Mos thuni mos nejtë që ka ra politika ndurët bodalve. Se tu tërhek njerëzit si puna jote, tha, po ju blen të lihosh të blerit më morë me politikë. Tha, është sensior normal, një vend që e lend lirë dikush du të me plëcu, vjen dikush, e zanat gropë. Tha, më mërë një shembull të jash zakonshëm që funksionon mafia. Nëse ti në një qytet është një organizatë kriminale, policia e kap krejo në organizatës kriminale, e mush mafia më në herat vend, se let lirë. Kështu tha është edhe politika. Jënë kuptimin banal të mafijës, po mënyra organizimit, vendin që e len diko me zonë dikush. Si hapësire kam fjallën, qoftë edhe fizike. Edhe në fakt që është ndodhi. U tërheqim në një pjesë e mirë e njerëzve, edhe e vërteta është që edhe politika si politik degradoj, mbarë shqiptarja, s'po flasë vesh për PDSH-n, po PDSH-ja nuk arriti ta ka përcen këtë krizë të reformimit të vetë të mbrëndshëm të mirë.
Filloj me zjedin silen, me disa njerëz i ofroj, me ndu thot që e vërteta është që deri në vitin 2014 pat një zhvillim të mirë, është bindja jeme personale, Misholla nuk gaboj, po flasë edhe pak në post informatave që kam, me ndu thot që në PDSH në atë ku e morë në qafë koketimi me Sashko Mjallkovin. Po mos ta bënte koketimin me Sashko Mjallkovin, me ndu thot që sot dhe ishte lideri pa kontestueshëm i shqiptarëve në Maqedoni. Me po koketimi me Sashko Mjallkovin, për me orë në qeveri ka kapi gjiki, e mërë në qafë dhe degradoj këtu ku degradoj, normal, mës ne Ali Ahmeti, BDI-a dhe shumë faktorë të tjerë, e shfrytzuan këtë situatë, duke parcializu PDSH-n, duke ja marrë njerëzit një ka një, jo në mënyrë direkte, po ishtishin me bo partiçka, edhe kretë ato partiçka të përfundojshin koalicion me BDI-n, mas nej. Edhe dëmtuan qanë shumë menduin sa para mendo, edhe PDSH-n, sa e pronën punën dere aty që mendu thotë që edhe PDSH-ja me bo koalicion me BDI-n më në fond. Që për mu ishte kulmi. One, si veton, po flasë, one ma mirë kisha pranu me u shkatru krejtë si PDSH, me mshil, si për e bojnë këta në Kosovë, le dy kyhi me anu drynin krejtë, se sa mu shku me ullë në pranë të Ali Ahmetit, edhe ti me prish, s'po flasë, s'po flasë për çështje ka me prish identitetin tanë politik mu, di nuk e arsye pse ekziston mu. Sepse, në fakt, në politikën shqiptare në gjatë Maqedoni kanë qenë dy antipode, ka qenë BDI-a dhe PDSH-ja, të tjerët kanë qenë gjithë në mes. Dhe menduje e humbi këtë betej. U parcializu opozita, e humbi këtë betej, edhe sot ka met që aty ku ka met. Edhe, dorën zemër, nuk më vjen në turp me thomë, ndërsa s'është të ndashme, po disa ofertat është për tyne, për mori këthyn PDSH. Edhe ju kom thonë, veç një sen. Ju kom thonë, do isha këthy në rëthona normale, po veç fokusi që keni bu koalicion nërë me Ali Ahmetin, edhe kërënisha unë Ali Ahmetin të mojt ders në për të bime për Arben Xhaferin, i cili ishte njeriu kryesor që e më njanoj Arben Xhaferin për politike. Fajtori kryesor pëse Arben Xhaferi nuk ishte më në politikën shqiptare është Ali Ahmeti. Dhe ti të shkojsh të ullësh Ali Ahmetit në pranë, dhe të angojsh Ali Ahmetin të mojt ders për Arben Xhaferin, për mo ishte kulmi. Përmende opozitën. Kam një njësi se vështirë është të funksionohet apo të ekzistojë një mend një opozit e fortë. Rast po e marë, blokun Maqedon. E shikni se edhe ajo LSDM e madhe, çdo cikël zgjedhor po zhbëhet, po zvoglohet. A mungon këtu sensi politika, çka është? E kanë pas pyet një herë në një intervistë Sali Berishën, e thanë ç'a mendon për Albin Kurtin. Si politikan, mas fituarës parë dhe tha, Sali Berisha tha, mendoj tha që është në kuptimin politik të fjales kafsh politike, bish politike. Qa dhe me thonë bish politike? Një njeri i cili është luftarak edhe i rrin parimeve ti deri në fund pavarësisht çmimit. Çka bën serbët me neve? Pse jemi në këtë situatë që e kemi vëmëruar kaq të fuqishme dhe LSDM kaq të dobët? Që ta arrin serbët ta mojnë permanent në kontroll Maqedoninë e Veriut, e kanë pas veç një mundësi në gjatë. Me në armitsu neve shqiptarve me Maqedonët. Kjo në këthen 2001 mas ne. Kush e kupton këtë sen? E kupton që ndodh. Sepse është ajo thonja vjetër shqiptare, armiku i armikut tim, detyrimisht është miku im. Dhe çka ndodh është? Shembull, një gabim trashanik bën edhe kjo Bullgaria sot. Unë nuk e di a e bojnë qëllim shumë ato, apo kush ju jep kështu udhëzime, nuk e. Ata i detyrojnë Maqedon të shkojnë me serbt, ndërkohë që Maqedon duhen të shkojnë me Bullgarinë. Dhe me thënë, çka ndodh tash me Maqedon? Maqedonët janë mes një sendviçi që i shtyjnë bullgarët me disa kërkesa, shqiptarët këndej kërkesat i kanë legjitime dhe çka ndodh? Maqedonët janë mes një sendviçi që janë të detyruar të shkojnë o me Serbinë o me Greqinë. Për të mbrojtur pikë këtyre dy rreziqeve,
njëni është i apostrofum, tjetri real, ku kontributin e jashtëzakonshëm në mënyrë të pavetëdijshme e kemi dhënë edhe ne shqiptarët. Ndërkohë që sot do ta kishim Maqedoninë krejt ndryshe, një Maqedoni me Maqedon të predisponuar pro shqiptar se sa pro serb. Do të kishmi anti-serb Maqedon, siç i kemi pas. Në këtë kartë lun perfekt vëmëroja. Dhe e ka shkërmoq LSDM-n. Nuk ka hup LSDM-ja pse e boni marrëveshjen e Përzhinës, se këto janë prolla, që i thonë, se mas marrëveshjes Përzhinë fitoi bindshëm LSDM-ja. Mas ndryshimit të emrit. A fitoi LSDM-ja bindshëm. Domethënë s'ka lidhje ajo punë. Se të kyshjen çështja e marrëveshjes, po LSDM-ja ka humb me merit të shqiptarëve. Domethënë, ata çka e kanë forcu vëmëron sot shumë, ka veç në emën edhe mbi emën e njëra, është Ali Ahmeti. Me qeverisjen e fundit me LSDM-n dhe me pompozitetin e tij me kryeministrin në thojza Talat Xhaferin shqiptar, i cili shkoi në zyre të qeverisë pikë viski edhe puro dhe nuk e pru asnjë vendim në të mirë shqiptare sepse ishte kryeministër teknik, që është baraz me zero, duke e shitat si sukses të jashtëzakonshëm, duke i irritu Maqedonët edhe duke mrinë në pikën ku jemi sot, që vëmëroja fiton veç për inati se SDS-i ju ka dhënë në thojza pak pushtet më shumë shqiptarëve, i cili pushtet nuk ka qenë real, ne të gjithë e dim që s'ishte reale pushtet. Më thonë ishte një improvizim i momentit për me fitu pa ena politika Ali Ahmeti. A më që shpu këthejet bumerang, sepse popullin nuk është dele mo, sidomos në kohën në cilën përjetojmë, ku shpejtësia informacionit është e jashtëzakonshme, që ty të ndodhë diçka, alo pa e ditë ti çka të ka ndodhë dhe morin vesh të tjerët. Domethënë është aq e shpejt shtrirja e informacionit. Dhe kjo është për mendimin tim ajo që LSDM-ja ka me tash si guskan mjegëll, nuk e din mua as ku thojnë kosovarët as me sherr as me barilev ka me. Vëmëroja noton perfekt në këtë amulli. Ka arrit edhe një sukses tjetër vëmëroja, me i përqa sa ka mujtë shqiptarët, i ka përqa kogja mirë, edhe tash i mbon njënjën të dera, tjetërin mas dere, a i tjetëri prit në rana gjenë. Ali Ahmeti shkon në stop të rejnë njerëzit, sot po im qeveri mas njësën qeveri. Me thënë, shiko, një parti politike, e cila detyrohet me mojtë strukturën e vetë me një premtim që po hinë qeveri, ajo nuk o parti politike. Ajo është grup interesi. Një parti politike, e cila ka doktrin, ka korriz, dhe nuk i ndron qëndrimet, çka thot ndrek, nuk e thot mas dreke, edhe çka thot mas dreke, nuk e thot mas darke, edhe nuk e mbon atë qëndrim, sepse është një filozof francez të cilin shumë shpesh herët citon avokati i famshëm Shqipërisë Spartak Ngjela, thot politika i ka dy sene, e ka verbin, pra të folurin, qëndrimin, po edhe ka aktin, veprimin. Dhe pse është Albin Kurti ai që është sot? Sepse akti i Albin Kurtit përputhet me verbin. Albin Kurti çka e thot edhe e bën. Prandaj është rënë opozit Albania, pa të fiton 40%, domethënë nuk lidhen njerëzit e tij me pushtetin që ai ka, po lidhen me doktrinën dhe me atë çka përfaqëson. Domethënë vëmëroja ka arrit këtë sen në gjatë që ta shkurtoj këtë pjesë të shqiptarët, se ai ka zhvesh partitë politike shqiptare, po thujse në tërsi pi doktrinës. Shefim çka merr partitë shqiptare, kush po i në qeveri, kush po del. A kupton në çfarë drejtë kemi ro? Kupton. 60 minuta u rumbullakson. Mos. Biseda aq interesante. Shikues po të në rast të dëgjojnë edhe një pjesë, të mësojnë edhe një pjesë që se kanë njoft vetonin, ha? Po për atë është edhe emisioni, edhe podcasti fol i televizionit Festa, që një mysafir të njohin në të gjitha dimenzionet e jetës së tij. Kupton? Shkojmë në mënyrë kronologjike, nuk është fundi pra. Do ta zgjasim edhe pak. 15 vite thave se ishe pak larg politikës, u largove. Jam shkëput. Rroktimi të çoj në Zvicër, atje fillove një jetë të re, po dhe atje nuk ju ndave artit, bëre një, sa e mbaj me një trup artistik, apo s'paku tentove. Një shfaqje, po. Po, tentove. Na njofto pak,
Sërish po kthej bëj pak të politika. Shefe, unë vojzave të mia ju them, kur më thënë apo bëj politika, them, shefe Bobet, gjithçka në këtë jetë është politik. Edhe nëse e vendos sot mos me hongër ushqim është qëndrim. Do të thonë, ti ke vendos është politika edhe kjo. Do të thonë gjithçka është politik. Po, e vërtet është që mu politika më çoi në Zvicër. Këtu, kur u largova prej PDSH-s, më fillun betejat e gjithanshme, mos nej fillova një karrierë tjetër televizive, unë në gjatë në atë kohë, dhe heqa kvizin kush do të bëhet milioner, periudha 2008-2010, ishte periudha kur unë jetojsha në Prishtinë në atë kohë, edhe hapa edhe një lokal, një biznes të vogël, edhe kisha vendosur të kthehem jetës teme artistike. Mirë po, duke qenë se njëherë aktivist politik, gjithmonë i aktivist politik, nuk mund është me qenë indiferent, sidomos një natyrë që jam unë, që s'muj me qenë indiferent ndaj fenomeneve, çfarë do llojshme, sidomos ato që kanë të bëjnë me kombin tim. Edhe fillova me humor edhe me shkrime në ndërkohën atje, dhe pa me dosti e tham që me përkrajsha me 2-3 shkrime Albin Kurtin qysh në vitin 2012. Dhe fillun shpatat në gjatë në mënyrë të pa kuptimt. Albini s'kishte pushtet në atë kohë, ishte opozitë skajshme, me 12 deputet. Po mu më pëlqej ki qëndrimi politik, me ta thonë drejtën e kisha pak edhe porosipi Orbër Xhaferit, që në 2 takimet e fundit që kemi pas në Prishtinë, Orbërin po thonë, mojen mend vetën që po tham unë ndoshta s'jam gjallë, që kjo është ardhmja e politikës shqiptare për Albin Kurtin. Është trem, është i dishëm, është i jashtëzakonshëm, vizionar dhe taktiqar i jashtëzakonshëm, thoshte, sepse e shofun e ku luj sha me ta, e shof 5 poteza për pora që të mbështim matë dhe së në noli. Është një moment kur janë harru ata 2 të lujt shanë. Ja, po, kjo është histori e hershme, kjo është e 2005-ës. Vike Albinin atë ku takoheshin me Orbrin, dhe ishin ditët e verës nxehta ku s'lëvizte njeri, aktivitete politike s'kishte, ne debuteshke me qenë në parti, edhe vjen Albin Kurti, si kishte 2-3 vjetë që pa dalë për burgit, edhe vjen mu taku me Orbrin, edhe ishim 2-3 njerëz në parti. Ishte Orbri aty, ka qenë Adelina, një sekretaresh personale Arben Xhaferit, ishte e Shqipërisë, ajo bashkë me burrin e saj Ilberin, ishin në aktivist në PDSH, edhe dikush ka qenë, dikush për jetën e djemve të ri, edhe unë si zëdhanë si partisë. Edhe hyni Albinin takim të Orbri, edhe u harun, kalunja 3-4 orë, s'ka as një farë lëvizje. Edhe shkojun të Adelina, i tham, Adelina janë mërë gjallë mrena. Tha, po, tha gjallë janë. Edhe im shuva derës në hyna, edhe më bën Orbri ndjes posta, ajde ambasador. Edhe që ka këthi kryen Albini, pëse ambasador. Edhe po ja shpjegon, tha, kjo tha interesuot qatë shumë për Preshevën, tha se o nip Presheve, tha dhe sa herë më flet për Preshevës, që shtu më ndimu Preshevës, që shtu, tha dhe unë e kom lënë titullin ambasadori Preshevës. Edhe nejse, kur e kom rrit aku në Albin Kurtin, tash mas shumë viteve, pas 20 ca viteve, tash unë jam ambasadori, e kish mojt men. I tha veton a jeti, tash unë jam ambasadori. Edhe, kthehemi te tema, mu lishun shidjetat në tanavont. Edhe më masulmu edhe biznesin, më hoqën për televizionit, për RTK-s, më morën kvizin, dhe me thënë, më gjveshën mu komplet. Më qitëm prej pune për Universitetit të Tovës, më prishën kontratën e punës, krejta me bo në gjatë, thjesht më lanë në rrugë. Me një qëllim, vështë më thajnë korizin. Kush? Dihet kush. BDI-a edhe partit që janë sot në opozit në Kosovë, PDK-ja dhe LDK-ja. Shiku, konkretisht. Të më thajnë koriz, edhe unë e thash, jo, unë e me morë qontën e me shku në Zvicër, po, gastaj bajter ka me punu. Allah që ka më ngjita atje, amo me ju në nështru juve, ja. Edhe një prej eksponenteve të këtyne e kom thirë në telefon ditën kër jom nisi, kom thonë, unë e heca, e kur të këthaja na unë, ju ja nisni me orten ato. Kështu ka qenë, atje shkumja e me në Zvicër, dhe me thënë për shka që ekonomike, po edhe me shëndetësore lidheshin pak për shka këta alergjis, me thënë, u bo një kombinemi që ditëshëm, e rigjeta vetën shumë mirë në gjatë atje,
Mirë po, seriozisht po mendoj me u kthi. Pas pak. Kjo eksperiencë e gjatë kohore, ku mendon se e ke pas Masamirin? Cëllë sferë të jetës? Aktrim, gazetari, politik? Sa i takon aspektit privat, Po, krejt privat njerëzor, në asë njënjën. Në Ma mirë e kom tash në Zvicër, e menaxhoj në restoran goxhat madh atje, kom punën shumë të mirë, bunë zotnish, së më lodh kërkush, kur e kri ama pa punën. politikë s'mojtë. Ama ja, ama shpirtnisht jam e zbrast. Me dy fjali po ta përmbylli kët, ma ka thonë një shok atje, që më dule vërtet, tha, dëgjoj vetan, këtu tha do ta gjesh qetësinë shpirtërore, po do ta humbish pasionin. Edhe mu filloj me më humb pasionin e gjatë. E po, Derisa nuk ndodhen disa sene, vëthon, asë qetësi shpirtërore nuk ka pa pasion. Në vërlis të janë si ta mos për neve artistët është e pa mundën. Kuptohet. Kohëve të fundit, të shoh je me njerëz politikës aktuale në Maqedoni. Shoh foto me zëvendës kryeministrin. Me Arben Fetau. Të shoh edhe me politikaj tjerë. Troket në derë të politikës, të skenës politike në Maqedoni, mund të presim një rikthim Beton Ibrahimit në skenën politike në Maqedoni. Edhe kur nuk po duhen e më morë me politikën, Politika po do më ty më mora. dhe keni më shumë, ajo më merret më shumë. Shiko, unë jam i bindun për një sen në gjatë, që ka me dëshmu koha, ndoshta ne nuk do të jetojmë ne, po historia ka me dëshmu, edhe pse zakonisht thojnë historinë e shkruajnë ata që e fitojnë luftën, domethënë shkruajnë të rrajshme, që konvenon aty ne, se shkruajnë kur të vërtetën, po në kohën në cilën jetojmë me informacionet që ekzistojnë, nuk besoj që kanë me mujt me falsifiku qatë shumë historinë. Historia ka me tregu që njeriu që ka shkaktu damet jashtëzakonshme shqiptarisë, po sidomos shqiptarëve të Maqedonisë është Ali Ahmeti. Njeriu që unë nuk e mohoj dëshiren edhe vullnetin e tij. Po është i paditun njeriu. Me thënë, jo çdo shofer të myt se s'din se don me të myt. Thjesht s'din me dhon veturës për çata të myt. Ky njeri, unë nuk e di ka ardhur që ka ardhur në politikë. Edhe pse e di, po është tash historia do të tregoj këtë sene. Ky ka shkaktu çash dam, sa unë konkretisht e jam vetë ofru Arben Fetau, dhe kam thonë, shefe me këtë është, unë jam kjo që jam, që kjo është historia jeme, një njeri unë nuk muj me përballu kur në çështjen shqiptare në Maqedoni, ajo është Ali Ahmeti. Të gjithë ata që janë kundër Ali Ahmetit, aty më keni mu. Bile po e tham kështu si me çështje e gore, kur u takum në Shkup me Gret liderët e Vlenit bashkë, edhe njënjë për tyne më boni, mirë shumë vetën që pas ke orë, thash, ja s'ka mordhën të jo. Ju keni orë në qëndrimin tem. Unë tani jetën kundër Ali Ahmetit jam konë. Ju tash jeni po kundër Ali, se dhe që keni qenë me ta. A do të kthehet vetoni? Nuk e di. A kanë këta nevojë për vetonin? Asat nuk e di. Unë nuk jam njeri që kam nevojë për, si me thonë, rehabilitime financiare. Unë jam shumë mirë, këta sene dhe kam të regullume, po kam qef me kontribu, sepse shoh që kam mundësi, kam potencial, edhe mendoj që edhe shoqënia shqiptare ka nevojë, sidomos shqiptarët e Maqedonisë, rinia për një shefe, përvoja e bandë vetën. Unë ka ko që jam shkëput për politikës ditore aktive, po unë kam kriju qaq përvojnë politikë, sa me ironi shpesh herë njerëzit më bojnë kur po bisedojmë në përvoja, po thënë, bon si me ndu tha që këtë analizat e sakta po të dalin. Qka po thu ti që ashtu po delë? Më thënë, këtë e bënë përvoja. Mirë, si vlerëson pozitën e shqiptarëve aktuale në Maqedoni? Gjeve, nuk është e dëshirueshmja, pa pik dileme.
Nuk është të dëshirueshme. Çka bëri Vleni gjatë këtyre gati 2 vjet, po i bën? A i ka arrit ato objektiva me që ja synon që të kyçesh me Vlenin? Shiko, për ta, nëse një ani është duke u fundos, të partë që hikin për anijës janë mitë. Po. Edhe tash këta që mbeten, marinarë dhe sidomos krye marinari, që është kapiteni i anijës, puna e parë që duhet bën është ta sanon domin, ta riparon anijen. Për ta ndalë rrjedhën e ujit mrenda në anije, e cila është shkakton fundosjen. Unë mendoj që Vleni ka arrit me ndalë degradimin e çështjes shqiptare në Maqedoni. Ndoshta nuk kanë filluar ende të avancojnë, po degradimin ka arrit me ndalë. Ka arrit me nxirr në pah një sen që ne për 20 vjet na kanë li kryet me okull që e kemi arrit këtë suksese, e kemi arrit këtë suksese, e kemi bo gjuhën, e kemi bo këtë, e kemi bo atë, dhe në fakt e pomë që sen s'kishim bo që 20 vjet. Thjesht i kishim pas disa funksionarë të cilët kanë pas rrogat majme, shofera, sekretaresha, pushimet si kanë nalë sa andej, sa këndej, edhe në fakt sistematikisht nuk kishin zgjidh as një sen. Do me thonë, sot ne jetojmë në kohën që nuk kemi ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, ose kemi një ligj të cungum, që unë personalisht mendoj që nga njerë është ma mirë mës me pas hiq se sa me pas një ligj të keq. Edhe shumë çështje tjera, dhe me thonë, mendoj që Vleni ka arrit me nal degradimin. Po tashti jemi në pozicionin në rënje edhe këta kanë dalë. A do fillojnë ta të pjecën, a do të fillojnë të shtrojnë temat serioze në tavolinë, si që është përdorimi i gjuhës shqipe, hekja 20% prej kushtetutës. Nuk po them unë s'po shkoj me kërkesa radikale sepse është edhe ajo gjuha tjetër e kontit në politikë që thot lipe maksimumin për me marr atë çka duhet, ose atë çka takon. Unë mendoj që me një qasje pak më të mirë, edhe shoqëria maqedone vetë-vetiu do ta kupton se këta janë bashkë qytetarët tonë, që edhe këta duhet t'i kenë të drejtat krejt të barabarta me neve. Edhe unë mendoj që qasja e tillë duhet jetë e Vlenit, nuk duhet jetë as qasje arrogante, po as qasje nihiliste. Me thonë, ne me qasje arrogante, po 20 vjet bëdojnë me arroganca, me flamura, me kështu, me daulla, me kallasha, dhe në fund e po që tesh ndonjës kishin zgjidh asnjë zgjidhje sistemore se kene gjatë të sot. Ti sot kur shkojsh në Kumanov që të me marr pasaportën, pa e shkruar ti aty në kërkesë që e du edhe në gjuhën shqipe, nuk ta japin me automatizëm. Mendoj s'ke kur gjë të garantume. Me thënë, ligji, këta janë të drejta të rezervume, që rrinë me një lloj sirtari, edhe është çështja që ti ai lip as i lip. S'ti garanton, për shembull, që ta garanton Kushtetuta e Republikës Kosovës sot. Për digresion, në 2007 pa të më shku në vizitë me Gruevskin në Kosovë, ishte kryeminist Agim Çeku, edhe mas ju kry takimi, e mora unë qëllimisht një vizitkort të Agim Çekut edhe ja dhash Gruevskit, tash mere. Edhe ai pe këshyr tha, edhe çka? Tash apo shef, vizitkort është kjo. Kur gjë tjetër? Veç vizitkort. Apo shef, ku po shkruan këtu premier vllada e Republikës Kosovë, edhe vizitkartën e ka në gjuhën serbishte. Domethënë shqip, serbisht, anglisht. Me thënë, ne duhet me insistu shqiptarët e Maqedonisë minimalisht me pas drejtat që i kanë serbët në Kosovë, në aspektin legjislativ. Këto çështje do t'i bisedojmë ndoshta në ndonjë emision nëse vendos ta rikthesh. Me kismet. Politikë edhe do të bisedojmë gjëra gjatë. Po unë një di u te kalu edhe 70 minutë që s'ka ndodhur me asken deri tash. Unë mendoj se aja rritëm qëllimit të emisionit të shpalosim jetën dhe veprimtarinë e vetën Ibrahimit, u dëgjuan edhe ato gjëra që si kanë ditë shikuesit apo shokët e miqtë e dashamirët e vetonit. Nëse diçka kam harru me potencu në emision dhe ti mendon se i avlen të thuhet? Jo, vetëm deshta me shtu këtë që mos mbetet e pasjarume, me thonë, unë në këto zgjedhje kam qenë aktivisht i aktivizuar në mbështetje të Vlenit, e kam mbështet Vlenin, konkretisht Arben Fetaon, sepse nuk mund të moj, unë jam xhaferist, unë jam Arben xhaferist. Dhe Arbeni është një prej tyne,
Erben Gjaferisti vjetër dhe Erbeni ka edhe një të kalume tjetër që është për mu shumë e respektume, ka qenë gjatë ku antari lëvizjes vetë vendosje në Kosovë. Edhe me tha, është si brum është kombëtarisht shumë i mirë, edhe kjo tjetra që e thamu në papik modestie në gjatë është vendasi joni. Ishte knasi që të pata misafir, mendoj se ja kaluam mirë me këtë emision, dhash Zotit të takohemi edhe në herë tjetër në emision. Faleminderit që ishe pjesë. Faleminderit për nderin dhe respektin e gjatë. Shikues nderuar, ja e përmbyllëm edhe episodin e parë në vitin 2026 të podcastit Folk të televizionit Festa. Ju përshëndesim gjithandej ku jeni dhe mirupafshim në